vazhdojnë këmgullin në të njëjtin gabim. Kajmaku Kosi, Gjiza Gjalpi, Prim Droga, Kajmaku, Duduja, Bubuja, Ky, Ai, Gjoka, Ndoka, Hoka, Boka, ka i shprehje shumë të bukur latine. Të gabosh është njerëzore, të këmgullësh nga bim është djavzore. Do më thonë vazhdojnë këmgullin në të njëjtin gabim. A e kuptonë nga një? Jam i dështuar.